Përshëndetje. Jemi sot përsëri me letërsinë moderne botërore për vitin e tretë gjimnaz. Deri tani kemi trajtuar disa autor që përkasin letërsisë moderne, siç është Edgar Allan Poe, Charles Baudelaire, Arthur Rimbaud, Gustav Flaubert, ndërsa sot do njihemi me një ndër autorët më të dalluar të kësaj letërsie që është Stefan Malarme. Stefan Malarme lindi në vitin 1822 dhe vdes në vitin 1898. Kemi një shprehje shumë të bukur nga Stefan Malarme në lidhje me poezinë, të cilën do të trajtojmë sot më shumë. Ekziston vetëm e bukura dhe ajo ka një realizim të përsosur, që është poezia, pra poezinë. Kështu shprehet autori, pra poeti Stefan Malarme. Malarme së bashku me Baudelaire-in e me Rimbaud-in numërohet në treshën e poetëve që bënë revolucionin në gjuhën e poezisë. Malarme mishëron mitin e poetit elitar që mbyllet në kullën e fildisht të artit dhe i shkëputur nga gjithçka që nuk është art, krijon vetëm me një synim të përsos poezinë e pastër. Si në rastin e Baudelaire-it dhe Rimbaud-s, ndikimi i Malarmes i tejkalon bashkosit dhe shtrihet në gjithë poezinë e shekullit 20. Stefan Malarme lindi në Paris me 1822, kur ishte vetëm 5 vjeç, humbet nenën e me vonë edhe motrën. Këto, dy humbje të mëlla bëjnë që djaloshi të mbyllet në vetvete. Poezia kuaj mësohet të derdhë, dhimbje dhe sekretet e shpirtit bëhet kështu pasioni i ti i vetëm qysh në femiri. Gjyshërit që donin t'i siguroni një të armët të mirë në ndoje zyrë shteti, i agrisen fletoret e poezis. Por Malarme, në moshën 20 vjeçare, boton poezit e para dhe largohet nga Parisi për në Londër, ku studion për anglisht dhe martohet, pra krijon familje. Me të këthyrë në Francë, a i fiton jetesin si mësues i anglishtes, por njëkosisht shkruan pa pushim. Stefan Malarme u bën i njohur në rrethet poetike me 1871, kur në revisten Parnasi Bashkohes, botoi poemen Herodita, që sot konsiderohet si një ndër perlat e poezisë franceze moderne. Shkrimet me karakteristike a i përmblodhi me 1893, në vëllimin Vargje dhe poezi, i cili jep imazh të sakt të artit të ti. Poezia Malarmes është përgjithsisht hermetike, ndërtohet mbi bazën e kuptimeve poetike të ndërthurëra, ku çdo varg është një herë imazh plastik, shprehje e një ndjeje, përçim i një mendimi dhe simbol filozofik. Për të vënë me në dukje raportet mes fjalëve, ngjyrave, muzikës e mendimit, ai bën një punë të kujdesshme me leksikun e me sintaksen. Reformon tipografinë e shkrimit poetik, duke përfituar efekte që rrisin shpresinë e tekstit. Me vdekjen e Verlenit me 1896, titulli princi i poetëve i dha Stefan Malarmes, i cili ndërkohë ishte bërë kreu i poezisë simboliste. Malarme punon me poezinë si një burg besimtar, pa lëvizur nga tavolina e punës për orë të tëra, duke kërkuar me kujdes që çdo fjalë, çdo varg e çdo fjali e duke i lëmuar ato derisa ti përgjigjet krejtësisht konceptit që ai ka në mendje. Është mjaft domethënëse koncepti i tij për të bukurën, të cilën ai e lidh pas gjithshmërisht vetëm me një gjë, me poezinë. Ai i jep një vlerë të veçantë poezisë. Malarme synon t'i kthej poezisë prestigjin e saj të humbur, ta ngrej në lartësinë e një arti të vërtetë. Poezia duhet të vishet me një lloj misteri të shenjtë,
tempat dëpërtueshëm galezuesit e rëndomt, të cilët me shijet e tyre banale vetëm sa e nënçmojnë poezinë. Ai shprehet hapur kundër poezisë për masat. Arti për të gjithë është një herezi, thot Malarme. Për poezinë e tij ai kërkon një gjuhë të veçantë, të zgjuar, të fshehtë dhe mendimet i ngjesh, i ndërlikon, i ndërthur me simbole që zbërthehen me vështirësi. Kjo gjë e bëri që ai të kuptohet vetëm nga një rreth i ngushtë poetësh elitar, të cilët shihnin tek ai mjeshtrin e madh, pra poetin Malarme. Malarme hapi një epokë të re në art. Ai hodhi hapin vendimtar drejt shtrimit të poezisë nga stereotipat gjuhësorë. Hulumtoi pasurit zanore të fjales, përsosi efektin ritmik të vargut, thelloi kombinimet kuptimore dhe shëndroi poezinë në art të avantgardës. U përpoq të bëj poezinë ashtu siç e ndërronte, një art mbi gjithë artet e tjerë. Tani do shohim disa veçori të veprës së Malarmes. Në krijimtarinë e tij poetike, Malarme lëvron vetëm atë që ai e quan poezi e pastër. Kjo lloj poezie bëhet e mundur vetëm atëherë kur gjuhën poetike e çlirojmë nga të gjitha gjërat që e ngarkojnë, si shoqëria, historia, feja, morali, ideologjia, të cilat e rëndojnë tekstin dhe ja bjerrin poezisë kuptimin e saj të pastër. Sipas Malarmes, poezia nuk duhet të ti emërtoj gjërat e ti thot troç, por duhet ti rikrijoj atmosferën e tyre përmes forcës sugestionuese të fjalës dhe përmes lidhjeve të analogjive kuptimore. Në aspektin gjuhësor, poezitë e Malarmes dallohen për vendosjen e lidhjeve të reja mes fjalëve, për mos përdorimin e shenjave të piksimit, për mos respektimin e rregullave sintaksore dhe për shpërthimin nga brenda të frazës logjike. Gjuha e tij poetike është gjeshur, është ndruar pothuajse e tëra në simbol, e mbyllur hermetike dhe shumë e vështirë për të kuptuar nga lexuesi. Fjalët rralla, neologjizmat, kuptimet e stërholluara dhe elipsi janë disa nga mjetet që e bëjnë pothuaj të padëpërtueshme një pjesë jo të vogël të krijimtarisë së tij. Për herë të parë në historinë e letërsisë botërore, Malarme pohon se kuptimi është thjesht një ndër elementet e poezisë dhe se nuk është e habitshme nëse ky element ndonjëherë mungon. Pasi poezia nuk mund të kufizohet vetëm në aspektin e saj kuptimor, por mund të jetë fare mirë një krijim pa kuptim, sikurse është muzika. Poezia mund të jetë një lloj muzike mendore. Veprat kryesore të Malarmes. Kaltërsia, e shkruar në vitin 1864, Bazditja e një fauni, 1876, Përmbledhje poezish, 1887, Mbrelljet, 1897, pastaj kemi Pasdekes, u botua e plot, Vepra me ndërlikuar e dal nga pena e Malarmes, Basti dhe Fati, në vitin 1914. Por, vepra ati më rëndësishme, betet pra Përmbledhja, Vargje dhe Proza, botuar me 1893. Faleminderit për vëmendjen, miropafshim në orën e ardhshme.